Portali kombëtar i punësimit në përmjet njoftimit të publikuar ka bërë me dije se janë të shpadura 5200 vendet të lira pune. Ndërko, Agjensia Kombëtare e Punësimit dhe Aftësive tekson se portali mundëson që fare letë punë kërkuesit të regjistrohen në të, duke ngarkuar e menaxhuar CV-n dhe kështu do të kenë mundësi për të përfituar nga shërbimet e portalit. Me klikimin përmes një fjalë kyçe mund të kërkoni profesionin, punën e përshtatshme apo çdo specifik tjetër të personalizuar, tekson AKPA. Ndërmarrjet hoteliere, industria nxjerrëse, prodhimet artizanale, arsimi dhe frymimi profesional, industria ushqimore, administrata publike, ndërtimi janë dhe sektorë që kanë më tepër kërkesa për punësim. Tanimë, çdo punë kërkues pletëson online dosjen respektive dhe çdo kush gjen punën më të mirë të mundshme apo kandidatin më të përshtatshëm për një vend pune përmes portalit puna.gov.al, i krijuar për të mbështetur tregun shqiptar të punës. Edhe punëdhënësit mund të futen në këtë portal dhe të publikojnë vendet e lira të punës, si dhe të lidhe me punë kërkuesit. Aksesi në platformë realizohet duke vendosur të njëjtat kredenciale si në portalin eAlbania.